Kosovë. Kur farë vlerë s'ka në Po lete, o Zebic, t'lutem, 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 me, me shpirt t'lutem. A bën me ditën e pse deshta fola unë kur kush nuk u përzike? A bën me ma leju hapësirën teme, valla? Mas ne kam na çu Faton Pecin burg, kur mos keni me m'pa? Lëni të foli sa në liri. Devrani Strefi, bënu gati për emision, ki me moderu. Vesh ligje, ju Shkova në burg, me lirim me metaj. Vetëvendosja, Po, ky. Vetëvendosja ja pagun prap UBO Consulting 5600 euro. Për matje, kështu se i beson. UBO Consulting Vetëvendosja. Kur farë vlerë s'ka në Po lete, o Zebic, t'lutem, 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 me, me shpirt t'lutem, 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 mos me qatë gjuhë, t'lutem, mos me qatë gjuhë. Ora, e dikur me duru. T'lutem, që po të tregoj deri kur, deri në momentin kur unë detyrohem me nxjerr prej studios, jo për një arsye. T'lutem, sepse nuk të ndërpreu, po nuk të ndërpreu, nuk të ndërpreu, nuk ju ndërprej. Ta respektojmë emisionin pikë së pari, më pas njëri tjetrin. Zebic, t'lutem. Po e lejova më ndërhy me O, jo, be Zebic, nuk besom që jo. Më shumë bëje pyetje ti. Ale, ale. T'lutem, dhe do ta kesh kohën e gjithë botës. T'lutem.